Javën e shkuar në grupet e WhatsApp, ku sektori i manufakturës komunikon me mediat, janë përcjell njësër vështirësish, njësër njoftimesh për falimentet fasonerive, por edhe për të tjera në vështirësit të teksuara financiare. Kjo si pasoj e zhvlerësimit të monedës euro. Në fakt, efektet e kursit këmbimit kanë prekur të gjitha si përmarjet eksportuese. Ne do të flasim sot për situatë me një prej tyre, me zotin Filip Gjoka nga Shoqata e Bimve Aromatike Mjekësore, që në bashkohet në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Ju falenderoj shumë për kohën. Faleminderit edhe nga ju. Zoti Gjoka, ndalemi konkretisht e bimët aromatike dhe medicinale. Janë një situatë ngjashme me fasonat? Afërsisht, sepse fasonet kanë një vështërsi akoma më të mëdha, përsa i përket sepse pjesë e tyre punojnë me elanë porositëse dhe kanë të kushtzuar, si thush, fitimin midis lanës parë që u jep kompania që ka mbyllë kontratat me ta dhe blerësit. Kurse afërsisht e njëjtët probleme, ne akoma nuk kemi filluar shkurtimin e vendeve të punës apo mbyllën e fabrikave si që ka ndodhë të kë fasonet, po nëse do vazhdoj kjo situat, base brenda këti viti dhe jem detyruar dhe nga industria jonë që të ketë falementime, të ketë reduktime të aktivitet e tyne dhe për pasoj e rrezikohet që të humim një pjesë atyre treqit të cilët tashmone në ashtash mbi 30 vite për të siguruar këto treqit. Pasi industria bimve dhe erëzavet ka një veçanti nga eksportuesit tjerë, sepse jemi 100% me produkt shqiptar të cilën ne grumullojmë dhe për zona të ndryshme të vendet tonë, sidomos në zonat më rurale të vendet ku mundësia punësimit nga industritë e tjera dhe infrastruktura është e pamundur, dhe ky është një sektor ndonëse më i vogël në qarkullim se fasonet, pa. Por mënyra e shpërndarjes së parave që shkojnë drejt për drejt e njerëzit më të varfër është shumë e madhe dhe domosdoshme për këta njerëz. Zoti Gjoka, koha e shfrytëzimit të krahut të lirë të punës ka marrë fund, argumentoi kryeministri Rama teksa tha se taksat e shqiptarëve nuk do të përdoren për të zgjatur agonin e disa kompanive. Po konfirmon qeveria praktikisht braktisjen, mund ta lexojmë kështu? Unë e dëgjova dhe këta, kjo është për të ardhur keq normalisht, ndesh për fasonet cilët e shmolen në mshirë të fatit, por dhe për industrit e tjera, si që industria e bimve apo e perimeve, prodhimeve tjera, bujësora, akoma nuk është shprehur, ku pritet këtë takime në ditet në vim me sektorial me kryeministrin, por baset nëse nuk do ketë reagime, si që kam thonë dhe në midet tjera, pak javë më parë, mund të shohim të braktisur dhe do të shohim se çfarë mund të bëjmë që mos të çojmë kompanitë tona apo këtë industri e cila ka qenë performuese në këtë dekadën e fundit vetëm në rritje dhe në rritjen e shteteve ku ne tashmë jemi prezant me këtë bim. Unë mendoj që nuk mund jemi pavarësisht, nuk jemi në një sinkron me fasonet, sepse prodhimi jonë nuk është vetëm lanë porositës, jemi direkt prodhim. Nëse ne kemi praktisur sot dhe janë vështërsit madhe, fermeret e malësis madhe, apo fermeret e gramqit, apo të korqit se ka ngell mali pa u shitur, dhe një pjesë e këtëre parcele rrezikon që mos të vilen, apo këtë kultura mos të kultivohen, nuk është një sinkron me ata. Dhe nëse sa më pak që ne t'ju apim punët të njerëzve në këtë zona, aqë më shumë dhe jenë të detyruar që t'i praktisi dhe të njerëz që kanë ngelur në për zona dhe fshatra të vendet tonë dhe t'i drejton e metropolit Tiranë-Durrës, dhe aqë me keqja që të ikun jashtë në emigracion. Kja thirrja jonë, për që i rastin falënderuar medin e juj dhe disa media të cilët nga kanë dëgjuar dhe nga kanë përquar me kujdes shqetësime tona që ne kemi shprehur herë pas herë. Dhe duat ndalem në fakt të kërkesa dhe shqetësime tuaja, sepse në 5 janar në konferencën ku bëhet bilanci vitit të shkuar dhe u shpalosën pritshmëritë për vitin 2024, ministri tashmë vetëm i financave Ervin Mete njoftoi se do të kishte një takim me eksportuesit për javën që ne lam pas.
Çfarë ndodhi në fakt zoti Gjoka? Nuk pati asnjë tentativë për të ulur bashk për të disatën herë se e di që kërkesat tuaja tashmë i din, por meqense janë paralajmëruar edhe protesta nga kjo e hën edhe në vijim nga kompanitë, të paktën nga ato në sektorin e manufakturës. Ju vetë të paktën jeni bashk, jeni unison në qëndrimet tuaja dhe për mënyrën, jo vetëm se si do t'ja kërkoni qeverisë, por edhe si do të reagoni nëse nuk ju ndjekin në kërkesa? Ne na ne sikron të vazhdueshme dhe me të bashkuar bashk me ndesh manufaturën, ndesh me fasonën, ndesh me shoqatat e perimeve dhe të frutëve, të cilët kanë të njëjtin probleme prekur me euron. U duhet t'ja bëj të me dieni edhe kryeministrit nëpërmes medias po dhe në takim që ne nuk kërkojmë që të marrim para nga buxheti i shtetit, taksa paguesat, pensionistët, shkollat, invalidët dhe ne të rrisim fitimet tona, apo të rritim luksin e Filipit, apo të kompanive tjera. Këtë nuk e kërkojmë, por ne kërkojmë, sepse shtetet e tjera, ku ne konkurojmë me to, janë ulur me eksportuesët, janë gjetur mundësia e minimizimit të kostove të prodhimit, të cilën ne kena marrë në rajon. Por nuk mund të praktisësh sot të lloj biznesësh, të cilët kanë dhënë, i kanë dhënë vendet tonë, njofje më të madhe me bimet tona në gjithë botën, punësim, ku ti si qeveri nuk e mundësi ti punësosh, të njëzë atje. Dhe ne, unë nuk kam thënë që në mujnë korrik dhe potenë fjale ime, unë kam thënë gjithë, në rrasë se ne, pa përberje politike mrena, nëse punojësit të cilët dalin rrugë, janë shkurtuar, nuk kanë mundësi të rritin paga, nuk kanë mundësi të rritin kushët e punës. Atëre, nëse nuk ketë protesta, ne do jemi të gatshëm si industri e bimëve që ne t'i bashkojmë kësaj proteste, por gjithmonë pa praninë e politikës mrenda për vetëm kërkesat tona për të ulë dhe për gjetë një zgjidhje. Me ministrinë e fitore. Flasim për takim, flasim dhe për periudhë të caktuar, pra sa do të nisni para se të dilni në protestë. Ne ja kemi dërguar tashmë letrat, i kanë mbi tavolinë, kërkesat tona i kanë të qarta. Ne po kërkojmë që të ulemi në nivel midis dy palëve dhe të diskutohet që në çfarë ka mundësi realisht pa dëmtuar buxhetin e shtetit dhe shtreset e tjera të shoqërisë që të ulemi dhe diskutohet apo të thuhet truç, vrisni veten, bëni çfarë doni, bëllni fabrikat, shkoni jashtë, shkoni në Honolulu ku dëni dhe ne nuk ndihmojmë dhe ne ta dimë. Pra edhe për qenë qartë, që mos ta kesh kuptojnë edhe teleshikuesit, që ne nuk kërkojmë që të rritim luksin tonë, që të morëm nga qeveria. Dhe ne shpresojmë që mos të metet e vetë mja rrugë, që njerëzit të vinë dhe të protestojnë pranë kryeministrisë gjithmonë duke kërkuar çfarë është e mundur të bëhet nga qeveria. Takimi si stan më parë me ministrin e financave nuk realizohet sepse dihet që ministri tashmë undrua gjatë javës që kaloi. Zoti Gonxhe, i cili tashmë ka ardhur në kryesapo anjor dhe nuk ka vetëm shqetësimin e fasonëve të apo të eksportuesve, kuptohet sapo anjor me situatën. Ne me zotin Rapo jemi të përgatitur një takim si kash, po ashtu dhe shoqata jona pranësaj, një takim tre ministror për të paraqitur kërkesat dhe çfarë mund të bëhet midis sektorëve të ndryshëm, sepse nuk ka vetëm industria bimi, janë edhe sektorë të tjerë të cilët mbase nuk janë të përfaqësuar apo nuk kanë njerëz të tyre në krye të shoqatës, siç është mundësia e Filipit apo e të vinit apo të fason diku tjetër që kemi pas mundësin që të shprehemi dhe jemi më dëgjuar. Pra, nuk ka vetëm çështja e një sektori, po janë disa sektorë. Zoti Gjoka, t'ju pyes, një bilans të vitit 2023 e keni bërë, si rezultoi për ju? Nuk dua shifra, por si rezultoi? Është i viti i parë që prezanton në këtë dekadën e fundit dhe vitet e fundit që ne nuk kemi patur rritje, por kemi patur zbritje në nivel eksportesh. Nuk ka çështja e është rritur një kompani apo është ulur tjetra, por në total si industri jemi me ramje ku këto 10 vitet e fundit ka pasur vetëm një trend rritje, fal investimeve që kanë bërë kompanitë,
fal produkteve tone tashmë që janë të pranueshme në tregje, pasi ne Shqipëria është edhe 24 vendet më kryesore të eksportit të bimëve dhe terzave drejt botës, dhe ne duke menduar që të ulim e të diskutojmë që si të rrisim të japim vlerën e shtuar të në produkteve, tani po diskutohet për një pjesë të kompanive. Jo, ata nuk kanë me zigaran, kanë mundur të paguin punëtorët dhe ashmokesh të paguin forlitorët, sepse dikush vjen me 200 kg bronica apo 300 kg trumës nga fshatra ndryshme për një pike të grumullimit, nëse kjo nuk ka mundësi të japin leket, a i thot, dhe kjo punë e bimve maroj, dhe unë për i ku jashtë. Pra, ka një ndjeshmeri matë madhe, unë kam besim akoma, me gjithë nga rkesën që ka pas kryeministri, që dëgjoj kohën dhe dhe ulemi për të dhënë një zgjidhje këtij problemi që është shumë i madh. Edhe diçka të fundit, zoti Gjoka, se duket gati e kotë që t'ju pyes, ju e përmendët që në fillim, por megjithatë çfarë parashikoni për në vijim? Largime nga puna dhe faliment? Kjo është rruga që mbetet. Jo, ne akoma nuk jemi në atë fazë. Jo, fazë. Pos, flas pra... Por nëse do vazhdoj këtë trend... Shtator tutje. Nëse do vazhdoj këtë trend, sepse nëse nuk ka premisa që rritje e dolarit edhe euros jemi në janar, sot, çfarë mund të themi që si vjet i shala, dhe jetë e vërtet, pritë që të ketë gata 20% turist më tepër në Shqipëri. Nëse jemi kundër kësaj, shqyrshë Shqipëria u këthën e një vend në bumë me bumë turistik. Pra nëse kjo vazhdoj kjo situatë dhe fermerve, individet, grumullusit, që nga Gramshi, Korçë, dhe mos mandësi e madhe, që ka problemat madhe ma, atre, kjo do ketë shkurtim vend dhe pune, mbyllje, dhe atë fermer do të kenë rrugvet dhe do të kenë të larguar. Edhe nëse vitin që vjet do stabilizot situata, atërë ne prapë se prapë të jemi goditur si industri, sepse njerëzit nga kanë ikur, unë kam sjellin djan nga India, të cilët punojnë në fabrikë në Laçë, që shko kur menja, që pak të dhe 20 vite tjera do kemë nevojë, dhe po bjekon të gjendin tjetër. E kuptoni se sa dam ne kemë më bërë para 10 viteve, 5 viteve që ne po i vujmë sot. Por unë mendoj që do vazhdojmë kërkesa tona a reshtur dhe gjithmonë shpesojmë për optimizëm dhe për zgjidhje problemit. E kuptoj. Zoti Gjoka, ne do të jemi në krahun tuaj edhe për të pasuruar gjithçka ju do të vendosni të bëni, qoftë takim, qoftë protestë, pra këto janë dy rrugët që ju keni në dispozicion, kështu që do të jemi në krahun tuaj për të përcjellë vazhdimisht edhe këto kërkesa. Ju falenderoj dhe ju uroj një vit mbar edhe pse duket i vështirë. Sepse ju keni bërë punën e opozitës. Shumë faleminderit. Faleminderit, zoti Gjoka.